Qytetarët shqiptarë dhe të vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor do të kenë të pamundur të udhtojnë drejt zonës Schengen deri në 30 qershor. Kjo pasi shumica e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian janë shprehur në favor të shtyrjes afatit fillestar për rihapjen e kufive të jashtëm të kësaj organizate. Afati ishte fiksuar në 15 qershor dhe tashmë shtyhet me dy javë të tjera, deri më 30 qershor. Ky ishte konkluzioni i takimit me videokonferencë të ministrave të brendshëm të Bashkimit Evropian. Një zgjatje e afatit të kufizimeve për udhëtimet në kufit e jashtëm të Bashkimit Evropian është propozuar deri në fund të qershorit. Kjo bëhet për të mundësuar një hapje graduale të kufive të jashtëm. Ne kemi rënë dakord që hapja e kufive duhet të jetë në mënyrë të koordinuar, jo diskriminuese dhe proporcionale në bazë të disa kritereve. Këto kritere do të përcaktohen nga Qendra Evropiane e Parandalimit dhe Kontrollit të Sëmundjeve. Komisionerja për punët e brendshme, Ylva Johansson, konfirmoi se Komisioni Evropian do të punojë ndërkohë me shtetet anëtare për përcaktimin e kritereve mbi bazën e të cilave do rihapen kufit. Ekzekutivi Evropian pritet të prezantojë rekomandimet për kriteret javën e ardhshme. Shumica e shteteve anëtare mbështetën një shtyrje të afatit për hapjen e kufive të jashtëm me dy javë. Kjo u mbështet nga shumë ministra të brendshëm. Gjithashtu ata mbështetën një qasje të koordinuar për hapjen e kufive të jashtëm, si dhe përcaktimin e kritereve të qarta. Kishte disa mospërputhje lidhur pikërisht me kriteret që duam të ndjekim. Ne do të vazhdojmë diskutimet me shtetet anëtare para se të propozojmë udhëzimet e Komisionit Evropian për hapjen e kufive të jashtëm. Lidhur me kufit e brendshëm të zonës Schengen, shumica e shteteve anëtare janë shprehur në favor të hapjes së tyre më 15 qershor.